Mos haroni çadrat me vete, me shi dhe borë zbuloni çfarë na pret në këtë ditë. Moti në vendin tonë edhe këtë ditë do të jetë me rreshje shiu me intensitet mesatar. Në verilindje dhe juglindje pritet të ketë rreshje bore. Temperaturat minimale do të luhaten deri në 8 gradë Celsius, ndërsa temperaturat maksimale do të jenë 4 deri në 6 gradë Celsius, në veri 11-14 gradë Celsius në zonën e ulët dhe bregdet. Era do të fryjë me drejtim jug-juglindje me shpejtësi nga 10 në 20 metër në sekond, duke shkaktuar dallgëzim të forcës 8 ball.